Përshëndetje miqë të mi të vegjël dhe mirë se erdhët këtu në kanalin ton funkidscollection.com ku sot ndryshe nga herët e tjera ne do t'ju paraqesim një makinë, por këtë radhë do e ndërtojmë së bashku me ju. Në këtë box përfshihen 37 pjesë të makinës dhe ne do e ndërtojmë së bashku. Makina që kemi zgjedhur per sot, per ta ndërtuar, është Ferrari. Masia e kësaj makine është 1x24 dhe është diecast metalike. Gjithashtu është nga Maisto. Së bashku me mua këtu, kam edhe një nga asistentet e mi, i cili do na ndihmoj që të ndërtojmë këtë makinë. Përshëndetje. Përshëndetje. Jeni gati të ndërtoni makinën? Po. Të pëlqen Ferrari? Po. Atëherë mos të humbim kohë, le ta hapim kutinë dhe të fillojmë ndërtimin e makinës. Tani kemi çdo gjë jashtë kutije dhe gati për të ndërtuar këtë Ferrari. Je gati? Po. Le të fillojmë punën. Kjo pra shokët e mi të dashur, ishte gjithë shka përgatituar për ju sot. Faleminderit që shikove video time dhe vazhdoni që ndroni me mua këtu në funkidscollection.com, sepse unë kam shumë makina të tjera për të treguar juve. Faleminderit edhe një herë dhe mirëpashim te video tjetër.